Kur ke qarë për herë të fundit para dikujt? Unë qava në mision herë në fundit, sepse po flisnim për gjyshet, edhe duke qenë se unë kam patur një marrëdhënie shumë të ngushtë me të, u preka edhe u bë ai titulli i famshëm siç bëhet zakonisht për media, për lotet, moderatori. Po edhe tani, ndërkohë që dëgjova mesazhet e Blendit dhe Enxhit, sigurisht jo. Jam emocionuar. Kështu që përballë meje, po e marrim të fundit. Puthjen e parë ke dhënë? Puthjen e parë kam dhënë o 15 o 16 vjeç, më duket. Ëndra më e çuditshme që ke parë netëve të fundit? Pas dje një ëndër, duke qenë se isha vetëm në shtëpi, edhe ka qenë ftohtë. Nuk e di pse shikoj ëndra kështu sikur më rrëmbejn. Po s'më çojnë gjikundi se çohem, zgjohem, e kupton? Edhe se di, domethënë. Uroj mos ta shikoj deri në fund si ëndër. Kompromisi më i madh që do të bëje për më tepër fam? Nuk besoj se do bëja një lloj kompromisi të çmendur ose që do më nxirrte jashtë karakterit tim. Ndoshta do vishesha një çik kështu me dekoltera, me fustane, me një funde, do e vëja një çik. Të po, po, deri këtu të pranueshme dhe atë. Gjysma e rrogës shkon gjithmonë për familjen. Për familjen. Momentalisht un jam bër hall. Kam një mbes të vogël që quhet Victoria, ka vetëm 2 javë që ka ardhur në jetë dhe un jam kështu tani. Nga rroga ime kam disa para që i kursej vetëm për Victoria, lodrat e saj, veshjet e saj.